Drita Duma kritikon PD-n, ja si duhet të veproj Basha. Një ditë para protestës së 13 majit organizuar nga opozita, Drita Duma ka thënë se duhet qartësie plot me forumet e larta të partisë të cilat duhet të angazhohen në vendimarrje për të maksimizuar forcën. Si pasaj, duhet një strategji e qartë dhe jo thjesht pjesëmarrje protestash. PD do të vinë në pushtet me votë, nuk është luftë për pushtet, por për sistem. Unë theksoj që qytetarët duhet kuptojnë që kemi luftën për rregullat e sistemit, jo për pushtet. Ikja e Ramës kryeministër ruan institucionet. Qëndrimi i Ramës kryeministër do të rrëzojë institucionet. Ne nuk do të vendosim për kryetarin e PS-s, ne po luftojmë për institucionet e vendit. Duhet qartësie plot me forumet e larta të partisë, të cilat duhet të angazhohen në vendimarrje më shumë për të maksimizuar forcën opozitare. Vetëm qartësia e strategjisë dhe delegimi i përgjegjësive në forume. Jo thjesht pjesëmarrje protestash, do të kompaksoj qendresën e opozitës në këtë betejë të vështirë. Domosdoshmëri paralele është qartësia e ekipit. Nëse PD ka antarësime të reja, do të thotë që është e përgatitur të mbështesë platformën e zhvillimit. Nëse kërkojmë të rregullojmë sistemin politik, duhet të jemi paralel në ofertë, duke sistemuar përgjegjësitë e ekipit dhe ofertës tonë, ka thënë Drita Duma.